Lajmi I fundit, alert për luftë. Bëhet fjalë për luftën e tretë botërore. Është shumë e vështirë situata. Nuk e di e pat apo jo lajmet e fundit, ku sipas të dhënave, Trump ka telefonuar Iranin duke kërkuar që të mos vazhdojnë me sulmet sepse I ka dhënë një kohë të caktuar Iranit. Por Irani, nga mbledhja që kanë bërë para pak orësh, kanë bërë disa gjeste vërtet të rënda, si për shembull djegje e flamurit amerikan e tjerë. Kjo do të thotë që, siç u pata them dhe më përpara, sepse nëse mbani mend ju kisha thënë që s'jam askushje, thjesht unë duke menduar që mund të ndodhë një gjë e tillë, që ju thash që do jetë efekti domino. Në fakt, me sa duket, kështu po ndodh, sepse Irani nuk mund të bëjë dot një shfaqje të tillë. Padyshim ka mbështetjen e dikujt, për shembull të shteteve të, siç edhe lexova, të Kazakistanit, pastaj do ngrihet dhe Kurdistani e tjerë. Dhe normal që në mes futet Turqia. Siç ju kam thënë, Turqia është vendi strategjik për të gjithë linjen e mesme, jo vetëm, por lidh Evropën me Azinë. Dhe është pikap kyçe. Dhe unë shpresoj që mos jetë e vërtet ajo që ju kam thënë më përpara, që pikë synimi është pikërisht Turqia, sepse Turqia është piklitse e të gjitha shteteve. Piklitse e shteteve arabe dhe piklitse e Rusisë. Dhe siç e kemi thënë, pikë synimi I të gjithëve është pra pjesës perëndimore të luftës kundër Rusisë, me fjalë që të përballojnë Rusinë, por Rusia ka aleat. Kështu që është një situatë vërtet shumë delikate, sepse aleatët e Rusisë janë pikërisht Emiratet Arabe dhe vendet e tjera që ju thash, Turqia që është pika bazë. Tani se si do të ndodhin ngjarjet për në orët që vinë, këtë nuk e dim. Por dua t'ju them diçka. Kisha bërë një post para disa ditësh duke pyetur, jo këtu por në Facebook, kisha bërë një post duke thënë që në një foto që kisha dhënë, kush është vendi më I sigurt në Evropë nëse ndodh një luftë. Gjithsekush duhet të ketë një ide se si mund të mbrohet. Ndaj diskutojmë dhe nëpër këto portale. Ne shpresojmë që mos të ketë luftra, shpresojmë që mos të ketë probleme, por ja që problemet shfaqen dhe nuk janë në dorën tonë. Dhe siç e kam thënë, në momente paqeje askush nuk fiton, por fitohet vetëm në momente kur ka lëvizje. Kështu që se kush fiton tani pak rëndësi ka. E rëndësishme është që e ha populli dhe ne duhet jemi të përgatitur. Pra të përgatitur për të mbijetuar, sepse nuk mund të bëjmë gjë tjetër. Dhe mbijetesa është kjo, duke patur informacionet. Unë mundohem me aq sa ka mundësi, duke hapur një dritare të diskutimeve, qoftë këtu apo në rrjetet sociale dhe tjera, sepse është në radhë të parë është një mision im, kjo është detyra ime, por njëkohësisht më vjen mirë që jap kontributin tim dhe në këto diskutime, ndonse dikush kujton se jam pak, në këto diskutime nxirren konkluzione të rëndësishme dhe merren detyra të rëndësishme që si përfundim janë informacione dhe informacioni është dije. Dhe në këtë rast, po thoshja të kësaj trazire të madhe, të këtij kaosi, është e domosdoshme të diskutojmë, sepse siç thash, nuk ka të bëjë vetëm me informacionin ton personal, por edhe familjar. Gjithsekush ka familje ose dhe shoqëror, pastaj në fund fare. Dhe në një situatë të tillë, unë besoj që duhet të jemi vigjilant. Dhe doja të bëja pyetjen sërish, kush është sipas jush shteti më I sigurt ose shtetet më të sigurta në Evropë, kush janë? Mos mendoni se janë
vendet që gjoja kujtojnë se janë të forta. Për shembull, Anglia, Gjermania, apo ku ta di unë, gabim. Sa më i vogël është vendi dhe aq më mirë është. 1. 2. Tjetra që është më e rëndësishme. Po të shikoni, kush është shteti që ka mbetur asnjanës? E dini? Vetëm Italia. Po flas për Komitetin Evropian. Sepse Italia ka qenë dhe vazhdon që të jetë neutrale. Dhe në një vend si Italia mund të ketë një strehim të sigurt. Tjetër, nuk flitet për qytete të mëdha, sepse qytetet të mëdha nëse ndodh diçka janë të parat që mund të sulmohen, por flitet për vende të vogla, pra për qyteza ose ndoshta edhe në për vende akoma më të vogla, ndoshta edhe në për male. Mali ka një problem. Në mal ka një problem që nuk mund të gjesh dot, sepse fëmijët sot, nëse keni një familje, është vështirë që ti si do t'i ushqeni. Në mal nuk ke kohë që të ngjitesh të zbresësh që të gjesh për të ngrënë për fëmijët, pra të gjesh ushqim. Kështu që i vetmi vend do të ishte në një vend të vogël, por që ka tunele, sepse sidoqoftë nuk janë vetëm ato që ka shpërthejnë, në qoftë se themë, në qoftë se ndodh, por problemi qëndron tek njerëzit, sepse njerëzit të vrasin, pra njerëzit disa që janë që të shmenden pikërisht në ato momente, bile disa kanë epshe që ndodh diçka, sepse kur ndodh thonë, jam unë protagonisti dhe ndihen protagonist. Kështu që ky është problemi. Problemi është i njerëzve që enden në rrugë. Ky është problemi kryesor. Dhe tjetra, në një situatë të tillë, ju do ktheheshit në Shqipëri, sipas mendimit tuaj? Siç e patëm thënë edhe në videot e mëparshme, Shqipëria është një vend urlidhës, një vend që lidh dhe urkalimi për çdo gjë, dhe është e vështirë që të mos preket. Bile unë mund t'ju them me plot gojë që nëse ndodh diçka, Shqipëria do të jetë vendi i parë. Vendi i parë që ku do shkojnë bazat ushtarake, ku do lëvrojnë dhe ku do kenë bazat e tyre të vendeve të mëdha, po flasë, do i krijojnë pikërisht në Shqipëri për të goditur pastaj vendet e tjera. Kështu që Shqipëria gjithmonë është ai vend i vogël, ajo djepja e vogël që tund të gjithë dhe qanë gjithmonë fëmija. Dhe shpresoj që mos jetë kështu. Shpresoj, sepse në qoftë të se Irani, siç me atë shfaqjen e shëmtuar që bëri sonte, duke djegur flamurin amerikan dhe duke bërtitur vdekje, me ku ta di unë, këto janë ekstremizma radikal shumë të rrezikshëm, sepse vën në diskutim jo vetëm luftën e tretë botërore, por vën në diskutim ne personalisht, sepse nëse ndodh një luftë, ata janë shkaktarët që bëjnë luftën. Dikush ndaj do thotë, po mirë, ai është në vendin e tij dhe Izraeli e goditi. E kuptoj, por në qoftë se sepse mund ta bënte një përplasje, siç e bëri dhe më përpara Irani, me shumë seriozitet. Pse duhet bëj këto shfaqje kështu? Me fjalë, nuk mundet që ti të provokosh një potencë si Amerika, nuk mundet, sepse në një minutë vjen dhe të shpërthen dhe mbaroj çdo gjë. Normal që ti nga ana tjetër do mundohesh të hedhësh gjëra, sepse bomba apo ku ta di unë, por prapse nuk mund të luftosh dot kundër një përbindshi, sepse pastaj, përveç kësaj, ka edhe aleat gjigant dhe ka edhe disa forma të tjera të ushtarake që Irani nuk i përballon dot. Dhe po e thosh edhe një herë që është e vështirë situata, më vjen keq
për fëmijët, për familjarët, që nuk e duan këtë luftë. Nuk është luftë që e duan, është një luftë politike. Sepse nëse keni vënë re, për shembull, edhe Saddam Husseini kërkonte që të mbante pushtetin, ashtu siç donte edhe Enver Hoxha, apo si donte Ceausescu. Ne jemi fakti, pra dëshmimtarët faktik që situata sot është shumë herë më mirë se në kohën e Enver Hoxhës. E njëjta gjë mund të them edhe për Iranin. Irani nëse mundohet që të mbajë me forcë pushtetin, do të thotë që e mban vetëm për vete, jo për popullin. Kështu që koha do e tregoj se sa ata e duan popullin. Por si gjithmonë, e dim shumë mirë që secili e bën për veten e tij. Dhe politikat e kalbura dhe shumë të vjetra janë shumë të rrezikshme, sepse tashmë e quajnë atë vend si vendin e tyre, e quajnë karrigen e tyre, e quajnë si shtëpi e tyre. Po flas për karrigen qeveritare. Për ata që janë të ulur në karrige, tashmë u duket sikur ajo është shtëpia e tyre. Gabim që bëjnë të gjithë politikanët kudo që janë. Ndaj dhe duhet që nuk duhet të rrinë shumë. 6 muaj, maksimum 1 vit ikin, sepse politika fillon dhe qelbet si puna e peshkut. Kështu që është një situatë delikate dhe unë shpresoj që këto orët e fundit të mund të rregullohen me disa fragmente të tjera që mund të na japin një shans më tepër që mos t'i afrohemi luftës së tretë botërore. Megjithatë, dikush nga ju ndoshta e ka dëgjuar, pa dhe lajmet, dhe do të dëshiroja një komentin tuaj, çfarë mendimi keni dhe ju? Çfarë mendimi keni? Por siç ju thash, nëse ndodh diçka, vendi i parë që do preket do jetë Shqipëria. Këtë mund ta them me plot bindje. Me fjalë, nuk është një reflektim, por është një bindje. Nuk e di pse. Pres komentet tuaja. Natën e mirë. Shpresojmë në një paqe.